Mirë se vini në Ditari në orës 9, pas pak do të ndiqni. E nominuara e presidentit Trump për ambasadore në Tiranë, Yuri Kim, zhvilloi seancën dëgjimore në Senat. Në platformën e saj theksohet angazhimi në NATO, zgjidhja e krizës politike dhe zbatimi rigoroz i reformës në drejtësi, si dhe prania e investimeve amerikane në vendin tonë. Socialistët nuk do të mbrojnë kryebashkiakun e Vorës, Agim Kajmakun, pas konfirmimit të procesit gjyqësor në Greqi, pritet që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ta shkarkojë nga detyra. Opozita kërkon 4 vite burg për Kajmakun. Kopshti botanik i mbetet Universitetit të Tiranës deri në fund të gjyqit me Bashkinë e Kryeqytetit. Gjykata i dha të drejtë rektorit Mynir Koni, i cili kundërshtoi kalimin e pronësisë nga Universiteti tek Bashkia. Ironizon Veliaj, nuk tërhiqet nga qëllimi i tij. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, mirë se po takohemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë edhe mëngjesin e sotëm me Ditarin. Pas pak do të keni mundësi të merrni raportime, informacione shtesë që vijnë kryesisht nga aktualiteti e politika në vend, rajon dhe botë si këto. Ligjvënësit britanik aprovuan planin e kryeministrit Boris Johnson për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme në 12 dhjetor. Johnson shpreson që përmes votimit të sigurojë shumicën e nevojshme për të përmbushur premtimin e Brexit. Interi kthehet tek fitoria në kampionatin italian dhe rimer plotësisht kryesimin. Buzëqesh Verona e marrashkumbullës dhe Amir Rahmanit që triumfoi përballë Parmës së Castrio Dermakut. E nominuara e presidentit Amerikan Donald Trump për ambasadore në vendin tonë, Yuri Kim, doli para Senatit për të shpalosur platformën e saj prej 3 shtyllash. Yuri Kim tha se së pari do të punojë për angazhimin e mëtejshëm të vendit si antar i NATO-s, duke dhënë edhe 2% të prodhimit të brendshëm bruto për aleancën. Veprimet e Shqipërisë tregojnë se jo vetëm vlerëson përfitimet e NATO-s, por edhe pranon përgjegjësitë e antarësimit. Së dyti, zonja Kim do të angazhohet për kapërcimin e krizës politike dhe afrimin e vendit me Bashkimin Evropian, por fokusi fort amerikan mbetet drejtësia. Shtetet e Bashkuara duhet të vazhdojnë të inkurajojnë Shqipërinë për të zbatuar plotësisht reformën në drejtësi dhe për të vazhduar vettingun e gjykatësve dhe prokurorëve, si dhe për të krijuar SPAK dhe BKH. Gjithashtu do të dyfishojë angazhimin dhe ndihmën teknike amerikane për hetimin, ndjekjen penale dhe ndëshkimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar ndërkombëtar, u shpreh ajo gjatë seancës dëgjimore në Senat, duke theksuar se pikë të tretë e angazhimit të saj e ka promovimin e eksporteve amerikane dhe investimet e SBA-s në Shqipëri. E ndërkohë, Kuvendi do të votojë në 13 nëntor për 2 antarët e gjykatës kushtetuese mes Arta Vorpsit, Elsa Toskës dhe Fiona Papajorgjit. Kandidatët zhvilluan këtë të martë dhe seancën dëgjimore. Në 13 nëntor, Kuvendi synon të përzgjedhë me votë 2 antarë në gjykatën kushtetuese, duke shfrytzuar deri në fund afatin 30 ditor që i njeh kushtetuta për këtë proces. S'kam të drejtë të bëj pyetje. Elsa Toska, Arta Vorpsi dhe Fiona Papajorgji janë emrat e filtruara nga Këshilli i Emrimeve në Drejtësi si kandidate të mundshme për gjykatën kryesore në vend, jo funksionale për më shumë se 1 viti. Siç e dini, sipas ligjit, nëse asnjëri nga kandidatët nuk arrin të marrë 84 vota, kandidati i renditur i pari nga Këshilli i Emrimeve në Drejtësi automatikisht është antari i zgjedhur i gjykatës kushtetuese. Trezonjat zhvilluan seancën dëgjimore formale para deputetëve të Komisionit të Ligjeve. Nuk kam qenë asnjëri angazhuar as me parti politike as me ndonjë grupim politik. Gjykata kushtetuese me interpretimin pajtues që i bëri ligjit vettingut veproi në mënyrën më të mirë të mundshme dhe mendoj që nuk do kisha votuar për pezullimin e ligjit. Pezullimi atij vendimi në atë kohë ishte shkaku më i vogël i vonesave të parashitura. Brenda 8 nëntorit, po mes këtyre 3 emrave, presidenca duhet emërojë antarin e dytë që përzidhet prej saj në gjykatën kushtetuese. Nëse nuk vepron, automatikisht quhet e emëruar kandidatja e pozicionuar e para në listën e sjellë nga KED.
Ndërsa brenda muajit nëntor mund të shpallet edhe emri i prokurorit të përgjithshëm. Këshilli i lartë i prokurorëve përcaktoi po ashtu datën 13 nëntor si ditën kur do të merren në pyetje 3 kandidatët. E para do të jetë Arta Marku, e ndjekur nga Fationa Memçaj dhe më pas Olsian Çela. Arta Marku, prokuroria e përgjithshme e përkohshme e cila drejton prej 2 vitesh organin qendror të akuzës, do të hapë siparin e intervistës për garën e prokurorit të përgjithshëm. Rendi alfabetik e vë të parën Markun, e cila pretendon të rizgjidhet në postin që mban. 9 antarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë vendosën 13 nëntorin si ditën e intervistimit të 3 kandidatëve për prokuror të përgjithshëm, të cilët plotësojnë kushtet ligjore pas vlerësimit paraprak. 3 konkurrentët në garë që vinë nga radhët e prokurorëve do të kenë 10 ditë kohë për të përgatitur për paraqitjen e tyre. Intervistat me kandidatët do të regjistrohen me audio dhe video, dhe seancat do të kryhen me dyert të mbyllura për mediat. Brenda 24 orëve, Këshilli do të bëjë pikëzimin dhe në datën 15 nëntor, lista me renditjen e pikëve do të delegohet kuvendit për të shpallur emrin e prokurorit të përgjithshëm. Në rast se kuvendi nuk arrin të mbledh shumicën e votave, automatikisht Këshilli i Lartë i prokurorëve shpall si prokuror të përgjithshëm kandidatin e vlerësuar më mirë. Pas muajsh me akuza nga opozita, më në fund duket se edhe socialistët u bindën se kryebashkiaku i Vorës, Agim Kajmaku, me sa duket e pret shkarkimi për shkak të arrestimit në Greqi. I pyetur nga A2 CNN për fatin e Kajmakut, kreu i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja tha se askush nuk është mbi ligjin, duke lënë të kuptohet se mburoja politike e socialistëve për Kajmakun tashmë ka rënë. Pas marrjes së shkresës nga prokuroria e përgjithshme KQZ zhvon në lëvizje, drejtoria juridike po përgatit materialet për mbledhjen e radhës, ku do të vendoset për shkarkimin apo jo të Agim Kajmakut. Sipas ligjit të dekriminalizimit, vendimarrja duhet të merret brenda 10 ditëve, por burime nga KQZ thonë se do të veprohet më shpejt. Unë jam Agim Kajmaku, kandidat i Partisë Socialiste për Bashkinë e Vorës. Ndërkohë kryebashkiaku i Vorës, sipas socialistëve, do të zhvillojë betejën e tij ligjore i vetëm. Rasti Kajmaku do të trajtohet sipas ligjit. Askush s'mund të jetë mbi ligjin për dekriminalizimin. Partia Socialiste a duhet të mbajë përgjegjësi sepse është kryebashkiaku i tretë që ka probleme të Çështje që i kemi sqaruar që ditën kur ka hyrë në fuqi ligji i dekriminalizimit. Partia Socialiste e ka kryer detyrimin e saj ditën kur ka votuar me konsensus të plot bashkë me opozitën ligjin e dekriminalizimit, i cili tashmë është fuqi. Askush s'mund të jetë mbi ligjin, edhe zoti Kajmaku s'mund të jetë mbi ligjin. Demokratët ndërkohë nuk naqen me shkarkimin e tij, por flasin për dënim me 4 vite burg, duke i referuar ligjit të dekriminalizimit. Pra ky person jo vetëm duhet shkarkohet nga detyra e kryetarit të Bashkisë Vorë, por duhet të dërgohet para gjykatës, e cila ka detyrimin ta dënojë atë deri në 4 vite burg. Agim Kajmaku pretendon se nuk është në shkelje të ligjit të dekriminalizimit. Këtë ja ka përsëritur dhe prokurorisë së përgjithshme në shkresën e dërguar të hënën. Dua të falenderoj Rita. E ndërkohë po bëhen muaj që Agim Kajmaku mohon se kishte dieni për procesin gjyqësor në Greqi. Ai ende këmbgul se nuk e ka ditur që akuzohej për falsifikim parash në një proces gjyqësor në shtetin Fqinj. Por pavarësisht këtyre është i pamohueshëm fakti që në formularin e dekriminalizimit nuk deklaroi as procesin gjyqësor dhe as arrestimin. Ishte data 6 gusht kur kryedemokrati Lulzim Basha përmendi emrin e kryetarit të Bashkisë së Vorës Agim Kajmakut si person me rekorde kriminale, po atë ditë kryebashkiaku i Vorës pranon se ai është Jorgo Toto, identitet të cilin e kishte ndryshuar pa ja deklaruar autoriteteve shqiptare. Po, kam ndryshuar emrin me 6 shkurt 1996. Po, kam zbatuar ligjin dhe kam deklaruar kudo e kurdo. Jo, nuk kam qenë asnjëherë dënuar. Prandaj kalova kufirin para se të dorëzoja kandidaturën time. Postimin Kajmaku e shoqëron edhe me pasaportën e vulosur në kufirin grek. Më 26 gusht, Partia Demokratike publikoi disa dokumente të autoriteteve greke, sipas të cilave kryebashkiaku i Vorës Agim Kajmaku është arrestuar në Greqi në emrin Jorgo Toto për falsifikim monedash. Ai ka të pa ekzekutuar një mas arresti me burg dhe nuk ka marrë kurrë pafajësi. Kajmaku mohoi menjëherë akuzat, duke u shprehur se i qëndron deklaratave të mëparshme se nuk ka qenë asnjëherë i dënuar. Unë nuk jam marrë kurrë me trafiqe dhe krime, kam qenë dhe jam punëtor familjar, kam punuar për të nxjerrë bukën e gojës në Shqipëri dhe në emigracion, dhe emrin e kam ndryshuar si të gjithë shqiptarët. Kajmaku
që është eksaktësisht personi. Edhe më 27 gusht Gazmend Bardhi nuk i ndali akuzat nga Selia Blu, duke shtuar se kryebashkiaku i Vorës ishte në kërkim ndërkombëtar. Kajmaku vet mohoi përsëri. Unë s'jam arrestuar dhe s'jam dënuar në Greqi, po të isha në kërkim s'do hyja dhe dilja sipas qefit. Përtej këtyre fjalëve, Kajmaku ishte i vetëdijshëm për problemet me drejtësinë greke. Paralelisht ishte drejtuar gjykatës së Janinës, e cila në shtator i dha pafajësinë mbi akuzën e falsifikimit të parave, por indirekt konfirmoi akuzën e ngritur nga Partia Demokratike. Kajmaku këtë herë zgjodhi të mos komentoj, duke e kuptuar se ky akti rrëzoi alibinë e supeve të ngritura në shenjë mohuese. Një përpjekje të fundit për të bindur se nuk dinte gjë. Kryebashkiaku i Vorës e bëri përmes një letre drejtuar prokurorisë, por kjo e fundit duket se ka tjetër mendim. Për ta vënë në pa, u kujdes sërish Gazmend Bardhi nga PD. Nga verifikimet e kryera, citoj, shpreh prokuroria, konfirmohet se subjekti Agim Kajmaku ka patur dieni të plot në lidhje me faktin që ka qenë në hetim penal në Greqi dhe se ndaj tij kishte një proces gjyqësor penal në zhvillim. Nga ana tjetër, kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka thot se opozita dhe mazhoranca duhet të ulen në një tryezë diskutimesh se i takon reformës së re elektorale. Sipas aleatit të Partisë Demokratike, palët duhet të vijnë përballë për të plotësuar një nga një kushtet e Bundestagut. Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka i shtohet aleantëve që i kërkojnë Partisë Demokratike ulje në një tryezë me mazhorancën për reformën zgjedhore. Çfarë duhet i bëj bashk palët sipas tij është refuzimi i Brukselit për hapjen e negociatave. Patjetër do të dakordsohen mazhoranca dhe opozitën, duke ulë së bashku, natyrisht me pranimin e ndërkombëtarëve, për të zgjerrë një produkt sa më të mirë që të garantojë zgjedhje të tjera ndeshme. Opozita nuk ka se çfarë çdoi, por duhet patjetër të jetë zbatuese e përpikt e këtyre kushteve të Bundestagut. Duka i quan të pamjaftueshme ndryshimet e propozuara tek ligji elektoral nga shumica, për sa i përket shitblerjes së votës. Kryetari i partisë në rastin konkret Rama duhet firmosi që nuk do bëj shitblerjen e votës, pra duket si një gjë që nuk do jap rezultat. Natyrisht dy gjëra japin rezultat për të patë një reformë të saktë zgjedhore dhe zgjedhje të tjera të ndershme, i pari vullneti politik dhe dyti ligji pra kodit zgjedhor. Kreu i PAS kërkon që lidershipi opozitar të dakordsohet edhe për ndryshimin e sistemit elektoral. Do ishte shumë mirë nëse do të jepni fund këtij lloj sistemi me listat mbyllura dhe mund të gjehet një formulë majoritar proporcional ose proporcional me listat hapura në rrugë kombëtare të tjerë. Prej disa ditësh, grupi i punës së opozitës së bashkuar ka nisur diskutimet për reformën elektorale, duke trajtuar deri më tani çështje që lidhen me administrimin zgjedhor dhe financimin e partive politike. Në studion e Ditarit, për diskutimin e sotëm jemi rikthyer me analistin e A2CNN, zotin Afrim Krasniqi, mirë se vini. Zotin Krasniqi, sërish syt nga dekriminalizimi u diskutua shumë para se të implementojë në 2016, kjo ishte debatë dhe polemika, megjithatë duket se ka dhënë rezultate, megjithatë ka dhe anën tjetër të medaljes. Rasti Kajmaku na sjell në vëmendje avantazhet dhe disavantazhet. Sa zyrtar deri më sot rezultojnë nga 2016? Unë kisha një shifër, ju më tha se është rritur në ndërkohë shumë herë më shumë. Ne kemi marrë të dhënat zyrtare që vinë nga institucionet dhe nëse referohemi të dhënat të Davit, na rezulton që i numër shumë i madh, rreth 190 individ, janë larguar për shkak të dekriminalizimit. Por ndërkohë kemi marrë të dhëna nga gjitha institucionet në mënyrë nominale dhe na rezultojnë që i numër individësh që na vinë nga institucionet nuk rezultojnë në listën e Davit. Do thotë që Departamenti i Administratës Publike është marrë vetëm me individet të cilët kanë status në punësit civile dhe jo me individet të cilët kanë status tjetër në struktura shtetërore. Dhe numri total shkon jashtëzakonisht i larg, shkon rreth 500 individ. Nëse marrim edhe numrin e madh të shqiptarëve bashkiak të cilët janë eliminuar nga kandidimi ose janë gjatë procesit të avancimit, janë penalizuar për shkak të dekriminalizimit. Ju flisni për 500, ndërkohë në të dhënat zyrtare të cilat figurojnë edhe në rrjete, duket se figurojnë vetëm 117 të cilët janë edhe me dorëheqje edhe me shkarkime. Ky është problemi i madh i sistemit ton shtetëror, po themi, i mënyrës së funksionimit.
Nëse sot një qytetar nuk ka një faturë të paguar, shteti ja gjen adresën dhe i dërgon faturën dhe nëse nuk e pagon faturën penalizohet. Ama për dekriminalizimin dhe për gjëra kaq serioze, shteti nuk ka një database, nuk ka një institucion përgjegjës dhe nuk ka një filtr i cili kontrollon nëse emri i një individi largohet për shkak të dekriminalizimit, ky individ nuk duhet të fillojë punë diku tjetër. Zoti Krasini, ky është një anashkalim sepse është një element shumë i rëndësishëm apo është një objektiv? E para ka të bëjë në dy nivele. Niveli i administratës publike është një anashkalim. Do të thotë se cili institucion i administratës publike dhe i sektorit publik shtetëror funksionon gati si entitet i pavarur, merr njerëzin punë që do vet, i komandon njerëzit vet dhe nuk pyet për rregullat e shtetit. Dhe ky është një lloj degradimi i konceptit të meritokracisë dhe sistemit filtrimit. E dyta, nivelin politik. Shumica e individëve të cilët kanë hyrë këshilltar, kandidat për deputet apo kandidat për kryetar bashkie janë zgjedhur nga piramida qendrore në Tiranë dhe nuk janë frut i një konkurrencë dhe i procesi filtrimit përpara. Megjithëse ligji i dekriminalizimit i jep të drejtën partive që ti dërgojnë lista paraprake në prokurori dhe në KQZ për të verifikuar nëse kanë probleme me dekriminalizim, nuk e kanë bërë këtë gjë. Duke lexuar legjislacionin, duket se këto faza janë pothuajse të detyrueshme apo jo? Megjithëse janë anashkaluar. Janë të këshillueshme, por është çështje vullneti politik. Ne jemi vend i vogël ku gjithë e njohin njëri tjetrin dhe kur individet caktojnë një kandidat për deputet, një kandidat për kryetar bashkie ose kandidat për post lart, ne gjithë e dimë si vjen njëri tjetri dhe shkojnë informacione gjitha drejtimet. Dhe fakti është që ne kemi pas raste kur dhe ambasada kryesore perëndimore, përfshirë ambasadat amerikane dhe ambasadat tjera, kanë dërguar relacion direkt te titullarët duke thënë që individi i caktuar ka rekorde kriminale. Dhe përsëri ai ka hyrë në listë. Për shkak sepse ekziston një sistem promovimi klientelist dhe korruptiv tek partitë politike. Dhe nga ana tjetër është interesante se nga gjithë ky numër i madh prej rreth 500 individësh, asnjë prej tyre nuk është përjashtuar nga partitë politike. Ata vazhdojnë të mbajnë poste politike, vazhdojnë të kenë akses tek liderit politik dhe në gjuhën e thjesht qytetare, nëse individ është larguar nga parlamenti, nga institucionet e bashkia etj, ai vazhdo fiton tendra dhe drejton partinë. Ata minimalisht mbijetojnë në strukturat e partisë ku kanë aderuar. Jo vetëm mbijetojnë, po janë njerëz shumë të fuqishëm në territoret e caktuara lokale. Unë isha këto ditë në dy qytete të jugut për të bërë disa verifikime dhe më rezultonte që individë të njohur publik që janë larguar nga dekriminalizimi janë promovuar dhe janë gatshëm për të mbaruar në posta dhe do mbaron ditët e ardhshme. Për shkak se raporti i tyre personal me titullarët e shtetit është jashtëzakonisht i fortë. Dhe ky lloj vullneti për ta kthyer strukturën e vendimarrjes në strukturë klienteliste është dëmi më i madh që bëhet dekriminalizimit. Thelbi i dekriminalizimit ishte vullneti politik dhe dëshira për të pastruar shtetin nga individët të cilët kanë pasur rekorde kriminale. Dhe nga ana tjetër duhet jemi të kujdesshëm sepse kur ne flasim për 500 individ, nuk do të thotë që 500 individ kanë pasur rekorde kriminale, po i numri i madh i tyre kanë pasur pasaksinë në deklarim. Dhe ligji është i tillë që si individi i cili ka qenë i dënuar, si individi i cili nuk ka deklaruar dënime minimale, penalizohet me largim. Le të mbetemi te ky rrethi vicioz i të ricikluarve. Nëse ne kemi 117 ose 190 e disa persona, të cilët rezultojnë të larguar, çfarë ndodh praktikisht me këta njerëz ose si duhet të jetë në parim funksionimi kur ata largohen, ndorhiqen? Parimi duhet jetë i tillë që këta individ për një periudhë caktuar sa parashikon ligji nuk mund të jenë pjesë administratës publike dhe as organe vendimarrëse në Shqipëri, po duhet të kenë jetën e tyre private, në aktivitetin privat dhe në aktivitete të tjera që i lejon ligji. Problemi është që për sa kohë që mungon ky filtr, ne nuk e kemi këtë garanci. Dhe nga ana tjetër ligji parashikon që këta individ nëse kanë suport politik duhet largohen nga imuniteti politik. Dhe partitë kanë krijuar struktura bëshme me të cilat duhet bënin filtrimin dhe nëse individi merr një vendim negativ, menjëherë pezullohet dhe individi dhe partia distancohet. Ne nuk e shohim këtë lloj fenomeni, ne e shohim krejt kundërt. Ne e shohim që individëve bëhet gati marrëveshje heshtur që quhet me konceptin italian, gjërsa ne kemi marrë modelin italian, quhet kodi mafias, do thotë ti vazhdo, vetëm mos fol, mos u përzi, na shërbe dhe do kesh për krajin ton. Dhe me këtë lloj sistemi ne nuk arrim dot të pastrojmë politikën. Se për shembull nëse në vitin 2005-2006 ishte kuptueshme që pati ca individ dhe u bë ligji për këtë gjë, pa është e pafalshme për Shqipërinë në 2019-2020 dhe vazhdojmë prapë të kemi të njëjtën problem. Dua ta lidhem me rastet konkrete. Ju më thash se filtrat të cilat parashikohet t'i kalojnë këta individ nuk janë domosdoshmëri, por janë më shumë një tregues i vullnetit të palëve politike. Nëse është kështu, atëherë a legjitimohet ky lloj distancimi i Partisë Socialiste e cila sot e quan përgjegjësi personale, atë të zotit Kajmaku, të zotit Pietri, Babani dhe ndoshta edhe të tjerë, sepse Partia Demokratike ka paralajmëruar diçka të tillë. Partia Socialiste ka dhënë deklarata së fundit që janë pozitive, por në thelb nuk nëshojnë asgjë. Nëse Partia Socialiste ka një vullnet real për distancim nga dekriminalizimi dhe rekordet kriminale,
ka individ në strukturën drejtuese të saj, përfshirën kryesi, të cilët ndodhen në listën e zezë amerikane ose që ndodhen në formularët e dekriminalizimit dhe janë në qeshje penale ose hetimi, me të cilët duhet të zbatojnë të njëjtin standard. Të gjithë këta individ duhet të përballen me drejtësinë dhe për sa kohë që përballen me drejtësinë, duhet të largohen nga strukturat partijake. Gjë që nuk ka ndodhur. Kështu që nuk kemi dy lloj sjelljesh, kemi sjellje për publikun dhe sjellje reale faktike. Dhe nga ana tjetër në zgjedhjet e fundit lokale është gati e pafalshme për PS-n që ajo bëri zgjedhje e vetme, pa rival, pa problematika, dhe përsëri arriti midis 61 emrave të gjë individ të cilët kanë rekorde kriminale. Ndoshta këtu themi tek elementi që ju përmendët, interesat klienteliste të cilat disi i kushtozojnë strukturat partijake. Nëse ne zojmë hartën e zonave ku kemi pas elemente me rekorde kriminale, shikoni janë gjitha zonat o tregtare ose turistike. Nuk bëhet fjalë të kesh në zonat e varfra të Shqipërisë kandidat tillë, se atje s'ka interes. Atje e lëm partisë. Bëhet fjalë për zona ku ka interesa mëdha ekonomike, ku ka biznese dhe ku ka interesa të tillë të cilët janë gati të i kalojnë ideologjinë partijake dhe interesin partijak. Dhe fakti që këta individ janë emëruar të gjithë nga Tirana, e përsëris, pa votim të strukturave lokale partijake, do thotë që ka munguar dhe filtri më minimal i demokracisë konkurruese në partitë politike. Pra flasim seleksionim nga koka e piramidës. Megjithatë, unë ju rikujtoj se Partia Socialiste sapo u denoncuan këto raste, nxitoi thoshte se duhet ndërhyrte klauzola e kohës fizike, që sipas tyre ishte e pamjaftueshme. A ishte ky argument apo është e gjitha tek implementimi dhe vullneti? Fakti që kjo ide u propozuar 2 muaj përpara dhe ende nuk ka një propozim konkret, do thotë që ishte thjesht një moment për të hequr vëmendjen dhe për të thënë qytetarëve që ne po marrim seriozisht. Nëse do të distancohesh, ne kemi pas sakrifica që partitë kanë bërë ne, po ju përmend rastin e Kurbinit në zgjedhjet e kaluara lokale, jo 2009-s, ose në rastin e një qyteti tjetër në jug kryesyrës. Në 2 rastet partia politike në atë kohë PD-ja i tërhoqi kandidaturat. Edhe PS-ja tërhoqi 2-3 emra nga lista e madhe e kandidatëve. Çështja është pse e bën të në vitin 2015 dhe nuk e bëjnë në vitin 2019, sepse në vitin 2015 hapësira konkurruese dhe mundësia për të fshehur ishte jashtëzakonisht më kufizuar. Në 2019 sistemi është mbyllur dhe nga që është mbyllur është më lehtë të veprosh me klientelizëm rrugë shkurtër. Megjithatë, 2 prej tyre arritën të uleshin në karriget e kryebashkiakëve. Çështja është kur një parti politike ka akses në dokumenta italiane dhe greke dhe arrin të gjejë dokumente, si është e mundur që nuk i gjen shteti. Dhe si është e mundur që pyetja që kemi ngritur shumë shpesh në këtë studio, thoshin se është e pamundur dhe mënyra se si opozita jashtëparlamentare ka siguruar ato është ilegjitime. Megjithëse ky argument nuk qëndron në mbrojtje të interesit publik. Ne kemi database dekriminalizimi ICP.com.al ku ftojmë qytetarë për denoncuar dhe dini sa denoncime na vinë pa fund denoncime. Pra një portal i zakonshëm që nuk ka lidhje me strukturat qeveritare. Dhe na vinë shumë denoncime sa habitemi, sa ndonjë rast na kanë ardhur për individë të cilët janë aktualisht edhe deputet në parlament, dhe ne kemi pyetur prokurorin dhe na thënë po, ka pasur çështje penale që nuk i ka deklaruar. Ne nuk kemi qëllim për të denoncuar individ, ne kemi një qëllim për të ushtruar presion tek aktorët politikë për përmirësuar bazën ligjore dhe përmirësuar strukturën e verifikimit në mënyrë që Shqipëria të heqë të turt mall që futin e kriminalëve në politikë. Dukej edhe nga të dhënat zyrtare se pjesa e konsiderueshme e njerëzve të cilët sot figurojnë viktima, le të quajmë, të dekriminalizimit ishin të majt. A është sot e vënë në presion mazhoranca ndoshta për treguar modele, shembuj, për të sakrifikuar, për të pasur disa koka turku? Rikujtojmë se kodi penal sipas Terit 190 parashikon nga 4 muaj deri në 6 vite burgim. Në fakt, për qenë korrekt, vërtet janë një pjesë e madhe kandidatëve të majtë, të partive të majta, po në fakt asnjë prej tyre s'është i majtë. Janë individ pa identitet politik, pa karrierë politike, pa program politik, janë individ klientele që janë zgjedhur nga klientela politike, kështu që s'kan asnjë lidhje organike as me të majtën as me të djathtën. Ne referohemi tesenave dhe logove të partive. Por nga ana tjetër, nuk është problemi, dekriminalizimi nuk ka në thelb dënoj individin që ka bërë një gabim ose me penalizojë me burg nëse ka bërë një gabim në deklarim, siç është rasti i Vorës apo në një rast tjetër. Qëllimi është krejt tjetër, qëllimi është të ndërgjegjësohen njerëzit dhe të ndryshojnë strukturat e partive politike që të evitohen të armën të gjë. Nuk mundet prokuroria jonë dhe as KQZ-ja të verifikojë 30.000, 40.000 kandidatë sa kërkohen një fushatë elektorale. Po mund ta bëjnë partitë të gjë dhe kanë për detyrë ta bëjnë. Për sa kohë partitë nuk e bëjnë? Ne duhet gjejmë një mekanizëm të penalizojmë partitë. Pse të penalizojmë shtetin dhe shteti paguajë miliona për verifikime për gabimet e partive? Le të marrim një nismë ligjore që dërgojmë në parlament që partitë të cilët ju gjenden individ të kriminuar le të paguajnë gjithë taksën e shpenzimeve që kanë ndodhur
shteti për verifikimin e gjithë procesit. Pra, korrektojmë subjektet. Po normal, ato duhet paguajnë çmimin, mos ta paguajnë qytetarët. Dhe nga ana tjetër nuk pres që këta individ dhe nuk dua që këta individ të përfundojnë në burg, sepse nuk janë individ që kanë bërë krime, janë individ që në një moment saktuar të jetës kanë bërë gabime ligjore, për cilin janë penalizuar, për cilin kanë vujtur ose vazhdojnë ta vuajnë në publik, po themi. Dhe të cilat i kanë fshehur në deklarimin publik. Po, por duhet bëj dallimi midis individi që është marrë me trafik dhe krime dhe individit i cili ka parregullsi në deklarim. Këta të dytët duhet mësohen që kultura e deklarimit është detyrim ligjor dhe është një nga cilësitë për qenë lider politik ose për qenë udhëheqës publik. Këta individ nuk duhet konkurrojnë për poste publike, për sa kohë kanë probleme të tilla. Por nuk pres dhe nuk dua që këta individ të përfundojnë në burg, sepse kjo është një paradoks i madh. Ne shohim skandale të përditshme dhe shohim korrupsion dhe nuk dërgojmë individet të korruptuar në burg, në para drejtësisë, po kërkojmë që individi që ka një problem në formular ta dërgojmë në burg. Dhe kjo është një lloj. Megjithatë, këto raste na bëjnë supozojmë për një lloj garancie të ndërmjetshme për kandidimin e tyre. Çështja është që unë personalisht e shoh që burimi kryesor i mos funksionimit të ligjit janë partitë politike dhe nëse ne duam shkojmë të zgjidhja, le shkojmë te penalizimi i partive politike. Nëse ne i penalizojmë ata, individi ideja është nëse unë shkoj kandidat në një zonë caktuar dhe partia mua më ka përzgjedhur, më ka caktuar, më ka verifikuar, ka hyrë garant për mua, ka thënë këtë publikisht, më ka thënë që jam zgjedhja më e mirë për shqiptarët, individet të cilët i kanë dhënë të garanci, këta duhet marrin jo përgjegjësi publike, se përgjegjësia është me një ndjesë publike, por edhe përgjegjësi financiare dhe përgjegjësi administrative. Pra, për ju penalizimi duhet jetë për subjektet dhe jo për individet. Absolutisht po. Individet e marrin penalizimin sepse kur gjithë Shqipëria të përmend emrin për një rekord kriminal të kaluarës, nuk ka dënim më të madh për individin në një vend vogël si Shqipëria. Sot e krahasim që duket se nëntori do të jetë një muaj i rëndësishëm për drejtsinë, me sa duket do të kemi emrin e prokurorit përgjithshëm dhe anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Si duhet të kemi pritshmëritë, a do ta shkelim këtë deadline të radhës? Nuk ka një afat fiks, ka një datë caktuar, por unë personalisht ngelem skeptik për sa kohë që gjithë afatet janë shkelur deri tani dhe për sa kohë gjithë procesi vazhdon të jetë në kolegjin e apelit për një numër kandidatësh. Edhe kandidatët të cilët u emëruan nga presidenti, kandidati i zgjedhur tashmë nga presidenti nuk e kanë mbyllur ende çështjen e vettingut. Po ashtu kemi kandidatë të tjerë të cilët janë proces për zgjedhës, por që nuk e kanë kaluar ende filtrin e vettingut. Kështu që duhet jemi pak më të përmbajtur dhe organet vetë duhet jenë më të shpejta në veprimin e tyre. Ne duhet ta dimë nëse individi që dekretohet i pari në Shqipëri me reformën e drejtësisë, dekretohet në gjykatën kushtetuese, duhet dimë nëse i ka rekorde pozitive, sepse nëse një moment saktuar, nëse supozojmë që merret një vendim negativ për ti, bie edhe besimi publik te reforma, bie edhe besimi te integriteti i procesit. Dhe nga ana tjetër ka një paradoks madh, për shembull në gjykatën e lartë, ne kemi numër të madh individësh, një treta e tyre, të cilët praktikisht nuk kalojnë vetting, po kalojnë përmes një strukture shqiptare të vettingut, që nuk është vetting. Dhe si e tillë krijon problematika, ndërkohë që KLG-ja, sidomos KLP-ja, ka pasur probleme në strukturën e saj për shkak të zëvendësimeve në kuadër vettingut. Edhe një lloj konflikti interesi brenda anëtarëve të caktuar. Edhe këto gjëra duhet zgjidhur në mënyrë që të krijojë besëshmëri. Pra, një lloj rreziku për ta cënuar edhe produktin e ri. Po përmend një listë gjërash të cilat na pamundsojnë të caktojmë një afat. Ne e pam tek Inspektorati i Lartë i Drejtësisë. Dolen 4 kandidat dhe në mënyrë automatike u kërku thirrja për të pestë, ndërkohë që 1 nga 4 kandidatë është rrëzuar tashmë. Dhe rrezikojmë sërish të shkojmë me formulat automatike të KED dhe KLP edhe në këto raste për emërimet. Kam përshtypjen zgjidhja do jetë deri në fundin e dhjetorit, do jetë totale për të zgjedhur minimale në mundshme. Çfarë do të thotë minimale? Për të funksionuar. Për të pasur një prokuror përgjithshëm, për të pasur 3 anëtarë në gjykatën e lartë dhe për pasur 4 deri në 5 anëtarë në gjykatën kushtetuese. Kjo është minimalja që ne presim për të pasur një përgjigje pozitive nga Parlamenti. Megjithatë, a ju duket se polemikat dhe pikpyetjet për reformimin e drejtësisë, për drejtsinë e re në Shqipëri sa vijnë dhe shtohen, ndërkohë që faktori ndërkombëtar shpesh e ka quajtur një sukses i jashtëzakonshëm ose një reformë model, ishte e zgjedhura e Donald Trump për të ardhur në Shqipëri, e cila e vuri theksin pikërisht tek vazhdimësia dhe rëndësia e reformës në drejtësi. Është kaq e thjeshtë kjo histori. Politikanët deri sot kanë komentuar vettingun sepse kanë parë se diçka jashtë tyre. Ne shohim si një film, si një serial që ca largohen, ca rrin, ca anca bën, ca skandale dalin e tjerë. Sot kemi arrijë në fazën ku do krijohet SPAK dhe Byroja e Hetimit dhe gjykata kushtetuese që do hetoj politikanët dhe do gjykoj politikanët. Dhe në këtë moment politikanët janë ngritur gjithë në këmbë dhe po reagojnë në forma të ndryshme. Një pjesë duke kontestuar gjithë reformën, përfshi dhe institucione shumë të larta shtetit, dhe një pjesë duke keq përdorur reformën, duke identifikuar me suksesin e reformës dhe duke ja kaluar dështimet palës tjetër. Në fakt dy palët bëjnë njëjtën gjë, po japin mesazhin që kanë qenë dhe janë kundër reformës drejtësi. Kështu që nëse ka një investim amerikan dhe Bashkimit Evropian për SPAK dhe Byroën Kombëtare të Hetimit, do jetë lajmi më i mirë për shqiptarët, sepse ne kemi pritshmëri shumë të lartë në mënyrë që të shohim për herë të parë një politikan shqiptar që përballet me drejtësinë për gabimet e tij, për fajet e tij, për shkeljet e ligjit dhe për korrupsionin masiv që ka elita e politikë. Pra, na lejohet që zërat amerikanë ti përkthejmë automatikisht në garanci.
Është vetëm garanci që ne kemi sot në Shqipëri. Nëse ne referohemi president, parlament, qeveri dhe partive politike, garancitë janë minimale, kemi pas 30 vjet dhe nuk kanë bërë asgjë. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Kënaqësi. Shefja e diplomacisë europiane, Federica Mogherini, takoi liderët e Ballkanit Perëndimor në Bruksel. Mogherini takoi kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev, presidentin e Serbisë, Aleksandar Vučići dhe presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi, por mungoi kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama. Ai nuk ju bashkua darkës pasi sot udhëton për në Rom, ku pritet të ketë takim me kryeministrin italian Conte. Në takim u shpreh edhe një herë keqardhje që Bashkimi Evropian nuk hapi negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në takim u bisedua gjithashtu se çfarë është bërë mbi objektivat në 5 vitet e mandatit të Mogherinit, sfidat e rajonit në vijim dhe fokusi i pandryshueshëm drejt Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, kryeministri në detyrë i Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev, paralajmëron se vendimit për të mos i hapur negociatat e antarësimit rrezikon gjithashtu edhe marrëveshjen e Prespës. Sipas tij, nuk do të mund të implementohen disa pjesë të rëndësishme të kësaj marrëveshje. Vendimi për të mos i hapur negociatat e antarësimit me Maqedoninë e Veriut rrezikon marrëveshjen e Prespës. Paralajmërimi erdhi nga kryeministri në detyrë Zoran Zaev gjatë një interviste për Euronews në gjuhën greke. Sipas Zaev, disa pjesë thelbësore të ujdis për emrin, të nënshkruar me Greqi në verën e 2018-s, janë të lidhura ngushtë me progresin e negociatave. Disa pjesë të marrëveshjes do të ngrihen, pasi ato nuk do të mund të implementohen dot. Ne do të përpiqemi t'i implementojmë, po dy gjëra janë të lidhura me njëra tjetrën. Zaev, i cili kërkoi mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme pasi Franca bllokoi përpjekjen e vendit për antarësim më herët gjatë muajit, tha se pranimi në blok është e vetmi alternativë për vendin e tij dhe shtetet e tjera të Ballkanit. Nuk ka alternativë tjetër, nuk ka oferta të tjera që mund të shërbejnë si alternativë, cilat do të qofshin ofertat e tjera, nuk na japin demokraci, sundim të ligjit dhe liri. Nëse drita e yjeve të flamurit evropian do të shuhet, ne do të kemi errësirë këtu. Kryeministri në detyrë përmendi radikalizimin dhe ringritjen e nacionalizmit si rreziqet kryesore për të gjithë rajonin e Ballkanit. Nëse Ballkani ka një problem, edhe Europa e ka, ishin fjalët e Zaev. Lidhur me këtë deklarat paralajmëruese të kryeministrit në detyrë maqedonas Zoran Zaev ka patur një reagim nga Komisioni Evropian. Zëdhënësja e komisionit, Maja Koçiančić, shprehet e bindur se marrëveshja e Prespës do të vazhdojë të implementohet. Nuk do të komentoj deklarata, por thjesht dua të ritheksoj që Bashkimi Evropian ka mbështetur fuqishëm marrëveshjen e Prespës, e cila është një arritje shumë e konsiderueshme dhe ka vendosur një shembull pozitiv jo vetëm për rajonin, por edhe për të gjithë Bashkimin Evropian dhe më gjerë. Ne kemi përgëzuar guximin dhe përkushtimin e të dy palëve të përfshira. Besojmë se autoritetet do të mbesin të përkushtuara në respektimin e marrëveshjes dhe jemi të bindur se do të vazhdojmë me implementimin e saj në mirëbesim. Kryeministri Edi Rama ishte në Greqi në forumin mes Bashkimit Evropian dhe Ligës Arabe. Në Athinë, kryeministri shqiptar u takua me homologun e tij grek, Mitsotakis. Në një postim në rrjetet sociale, Rama tha se pati një bisedë me frymë bashkëpunuese me Mitsotakis. Në një intervistë për mediat greke, Rama u pyet për marrëveshjen e detit, për të cilën u shpreh se ne kemi punuar me qeverinë e mëparshme dhe kemi bërë përparime të konsiderueshme. Duhet të vazhdojmë të punojmë me qeverinë e re, duke shpresuar se do të gjendet një zgjidhje konsensuale. Kryeministri u pyet edhe për vrasjen e Kacifas, duke konsideruar se kjo nuk duhet të kthehet në një mollë sherrri mes dy vendeve. Ndërsa presidenti Ilir Meta nisi vizitën 2 ditore në Kroaci, ku u prit nga presidentja kroate, Kolinda Grabar-Kitarović. Meta vlerësoi mbështetjen që ka dhënë Kroacia në procesin e integrimit evropian, edhe pse u shpreh zhgënjur me mungesën e një vendimi nga Brukseli. Meta tha se bashkarisht edhe me Maqedoninë e Veriut, Shqipëria do të trefishojë përpjekjet në mënyrë që të kemi mundësi për një vendim pozitiv së afërmi. Mirëpresim faktin që Kroacia do të marrë presidencën e radhës së Bashkimit Evropian dhe jemi shumë të kënaqur për pozicionin mjaft të qartë të Kroacisë, që antarësimi i vendeve tona të Ballkanit Perëndimor në BE është e vetmi alternativë dhe e pazëvendësueshme nga çdo lloj opsioni tjetër, u shpreh presidenti Meta.
Gjykata administrative e apelit ka rrëzuar pretendimin e Bashkisë së Tiranës për të marrë në pronësi kopshtin botanik. Trupi gjykuesi ka dhënë të drejtë rektorit të Universitetit të Tiranës Mynir Koni që ankimoi kalimin në pronësi të gjykatës. Universiteti i Tiranës fiton betejën e parë gjyqësore me bashkim për kopshtin botanik. Gjykata administrative e apelit ka rrëzuar pretendimin e bashkisë se kopshti botanik nuk ka funksion mosimdhënie dhe as kërkimin shkencor. Gjatë seancës, trupi gjykues ka njohur lishmërinë e akuzës së rektorit Mynir Koni për pronësinë dhe funksionin e kopshtit botanik. Vendimi i gjykatës është përshëndetur nga drejtues dhe pedagog të Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Drejtuesi i seancës i argumentoi dhe shpjegoi me profesionalizëm që përse ky aset i Universitetit të Tiranës nuk është thjesht një ndërtim, por është një laborator i cili është në funksion jo të gjërave të tjera, por vetëm të mësimit dhe kërkimit shkencor. Në këto kushte, pretendimi i ngritur nga pala e paditur u rrëzua nga gjyqtarja e cila nuk e mori në konsiderat. Drejtues të Fakultetit të Shkencave të Natyrës kanë marrë mbështetjen edhe nga shoqata botërore e kopshtit botanik. Dhe shkresa tyre vjen me një optimizëm e miratim. Mos u ndalni, vazhdoni gjyqin, jeni në të drejtën tuaj dhe nuk e kuptojmë se një kopsht botanik i vetëm në Shqipëri t'i largohet universitetit dhe t'i atashohet një institucion të pushtetit lokal. Në korrik të 2019-s, qeveria vendosi që kopshtin botanik t'ja kaloj në pronësi Bashkisë së Tiranës. Pas këtij vendimi nisën përplasjes në distancë mes kryetarit Erion Velia dhe rektorit Mynir Koni. Kryebashkiaku akuzoi rektorin si të korruptuar dhe të përfshirë në aferat e parave që mblidheshin nga biletat e kopshtit botanik. Edhe pse drejtues të bashkisë janë shprehur se nuk do të tjetërsohen 15 hektarët e kopshtit botanik, rektori ka argumentuar se ai është pronë e universitetit në funksion të mësimdhënies, madje sipas tij dhe kryeministri ka shkelur ligjin e arsimit të lartë, duke i marrë pronën shkollave të larta. Por si lindi përplasja mes Universitetit të Tiranës dhe Bashkisë? Shkaku bë vendimi i qeverisë i cili kopshtin botanik ia kaloi në pronësi Bashkisë së kryeqytetit. Pas sulmesh e akuzash në distancë, të dy palët tashmë janë përballë në gjykatë, ndërsa pritet që drejtësia të thotë fjalën e fundit për pronarin e ligjshëm të kopshtit botanik. Përplasja Bashki Universitet për pronësinë e kopshtit botanik nisi në verë. Shkaku bë një vendim i qeverisë në 17 korrik të 2019-s, ku këtë hapësirë prej 15 hektarësh ja kaloi në pronësi Bashkisë së Tiranës, me arsyetimin për t'i përdorur për funksionet e veta, por edhe për të garantuar aktivitetin mësimor dhe kërkimit shkencor. Kalimi në pronësi të Bashkisë së Tiranës të disa pasurive të paluajtshme në vendodhje në zonën kadastrale 3292 kopshti botanik Tiranë për t'i përdorur për ushtrimin e funksioneve të veta. Bashkia Tiranë dhe Universiteti i Tiranës lidhin një marrëveshje me qëllim garantimin e ushtrimit të aktivitetit mësimor. Ky vendim u shoqërua nga kundërshti të forta dhe protesta të Universitetit të Tiranës. Rektori Mynir Koni në qëndrimet e tij e ka cilësuar shkeljet e autonomisë dhe ligjit të arsimit të lartë. Sipas këtij vendimi, Universitetit të Tiranës i hiqet prona me emërtimin kopshti botanik dhe i kalon në pronësi Bashkisë Tiranë. Së pari dëshiroi të theksoj me forcë se marrja e këtij vendimi është në shkelje të hapur të autonomisë së Universitetit të Tiranës dhe në kundërshtim të plot me ligjin e arsimit të lartë. Transferimi i kopshtit botanik në duart e bashkisë ngriti dyshime dhe akuza se kryetari Velia dhe kryeministri Rama po planifikonin ndërtime në këtë zonë të Tiranës. Grabit 15 hektar të kopshtit botanik me synimin për të pastruar aty në fushën e ndërtimit me miliona euro parat pista. Por Erion Veliaj pronësinë e re komentoi si mundësi më të mirë për studentët dhe heqjen e korrupsionit me emrin Mynir Koni. Që Mynyri të marri 5.000 lekshat e nuseve dhe tenderin e 5 rojeve aty, për të cilën tashmë u pezullu nga i tender rojesh. Tani e gjithë shkenca shqiptare tu ka reduktuar? Ndërsa nën kryetari Mazniku theksoi se në hapësirën e kopshtit botanik nuk do të ketë ndërtime. Interesi është që kopshti botanik të rivitalizohet, të marrë jetë. Përplasja për pronësinë e kopshtit botanik ka mbritur në dyert e drejtësisë. Tashmë do të jetë gjykata që do thotë fjalën e fundit, nëse kopshti botanik do t'i mbetet universitetit apo do të ketë pronar të ri Bashkinë e Tiranës.
Ndërsa qeveria nuk po realizon do të ardhurat dhe buxheti ndodhet në vështirësi serioze. Të dhënat e 9 mujorit të këtij viti tregojnë se nga tatimet dhe doganat, dy agjencitë kryesore fiskale janë mbledhur 7.4 miliard lek më pak se sa plani, po ku mungojnë parat, ndjeki materialin. Në kulmin e aksionit kundër informalitetit, qeveria dështoi të realizonte planin e të ardhurave në buxhet. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, për muajin shtator tatimet dhe doganat mblodhën 5.8% më pak të ardhura se plani. Kjo e çon boshllokun për 9 mujorin në 7.4 miliard lek, shifër e pamundur për të kompensuar në 3 muajt e mbetur. Ajo çfarë shihet si më shqetësuese është rënja dramatike e TVSH-s së mbledhur nga tatimet, që njihet si TVSH e brendshme dhe tregon konsumin në ekonomi. Për muajin shtator, të ardhurat nga KZ janë vetëm 1.8 miliard lek, apo 45% më pak se plani. Nga ana tjetër, arkëtimet nga doganat janë edhe më larg planit, të ardhurat nga akciza, TVSH-ja e importit dhe taksat doganore janë të gjitha në rënje. Për muajin shtator nga ky institucion mungojnë 1.3 miliard lek, ndërkohë që për 9 mujorin dëmi arrin në rreth 5 miliard lek. Treguesit e buxhetit ndërkohë nuk marrin parasysh detyrimet e prapambetura që qeveria mund të ketë krijuar gjatë kësaj periudhe, një vlerë borxhi që kontrolli i lartë i shtetit e llogarit në mbi 60 miliard lek. Është hera e parë nga viti 2017-2018 në financa publike të Shqipërisë, dash 100 vjeçare, ndash 50 vjeçare, ndash 20 vjeçare, që të ketë mos rakordim të shifra midis kontrollit të lartë shtetit dhe Ministrisë Financës. Dhe këtë gjë duhet ta zgjidhë Parlamenti i vendit tonë. Dhe kryetari i kuvendit duhet vendos qoftë edhe me një, si të thuash, ekspert i jashtëm për të parë se si është e vërteta. Mos rakordimi i shifrave financa publike është cënimi i kredibilitetit të qeverisë së vendit. Për të kompensuar të ardhurat e dobta në buxhet, qeveria vazhdon të kursejë tek investimet publike, që në 9 muaj janë realizuar vetëm në masën 46% të planit vjetor, por gjatë shtatorit, qeveria ka ndërhyrë edhe në reduktimin e shpenzimeve të tjera, si pagat e administratës, subvencionet, ndihma ekonomike, pagesa e papunësisë të tjera. Njihemi dhe me të rejat në politikën ndërkombëtare. Dhoma e komunëve i dha dritën jeshile projekt ligjit të prezantuar nga qeveria e Boris Johnson për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme në 12 dhjetor. Në favor ishin edhe partitë opozitare, përfshirë laboristët e Jeremy Corbyn. Deri më tani, Corbyn kishte refuzuar të mbështeste planin e Johnson, duke vënë si kusht heqjen nga tryeza të divorcit pa ujdi. Pas vendimit të Bashkimit Evropian për të zgjatur afatin deri në 31 janar, Partia Laboriste i hapi rrugën mbajtjes së zgjedhjeve të reja. Pas miratimit me një shumicë dërmuese prej 436 votash pro dhe 20 kundër, projekt ligji kalon në dhomën e Lordëve për të firmosur më pas nga mbretëresha Elizabeth. Shpërndarja e parlamentit do të jetë hapi i radhës. Përmes zgjedhjeve të reja, Boris Johnson shpreson të sigurojë shumicën e nevojshme për të përmbushur premtimin e Brexit. Gjatë një takimi me pjesëtarët e Partisë Konservatore, kryeministri tha se ishte gati të luftonte në ato që i cilësoi si zgjedhjet e vështira të 12 dhjetorit. Forcat speciale amerikane mund të kenë vrarë dhe pasuesin e mundshëm të al-Baghdad në drejtimin e ISIS. Pretendimi vjen nga presidenti Donald Trump, i cili shkrua në Twitter se kjo ka ndodhur gjatë një operacioni tjetër në Siri. Megjithatë, kreu i Shtëpisë së Bardhë nuk saktëson se kujt i referohet, por Shtetet e Bashkuara konfirmuan të hënën vrasjen e Abu al-Hassan Muhajir, zënëdhënës dhe figure rëndësishme e ISIS. Një zyrtar i lartë i Departamentit të Shtetit tha për mediat ndërkombëtare se Muhajir u vra gjatë një operacioni të përbashkët mes ushtrisë amerikane dhe forcave kurde në veriperendim të Sirisë. Tre ditë pas ndalesës kundër Parmës, Inter nuk gaboi më, duke mundur breshja në transfer, sukses që dërgon skuadrën e Antonio Contes përkohësisht në vendin e parë të Serie A. Zikaltrit arritën të marrin 3 pikë fal golave të Martinez dhe Lukakut, ndërkohë që vendasit shkurtuan diferencat me autogolin e shkrinjar. Tek breshja u aktivizua edhe mesfushori shqiptar Emanuele Ndoi, i cili bëri debutimin në Serie A. Parma Hellas Verona ose derbi shqiptarëve në kampionatin italian përfundoi me fitoren 0-1 të veronezve. Ndërkohë, Masha Kumbulla dhe Amir Rahmani triumfuan përballë Kasrio Dermakut, ndërsa të 3 mbrojtësit e përfaqësueses shqiptare dhe asaj kosovare ishin titular për 90 minuta.
Barcelona shkatroi 5-1 Valladolidin për të marrë kreun e klasifikimit në kampionatin spanjoll. Në ndirigimin e kapitenit Leo Messi, katalanasit fituan me lehtësi në Camp Nou me golat e Lengle, Vidal, Suarez dhe 2 realizime spektakolare të yllit Argentinas. Tjetër rekord për Messin që arriti kuotën e 50 golave nga goditjet e dënimit, si dhe kaloi Cristiano Ronaldo sa i përket numrit të realizimeve me klube. Me 2 golat ndaj Valladolid, pleshti numëron 608 të tillë, ndërkohë që ka luajtur 119 ndeshje më pak se Ronaldo. Në takimin tjetër mes Deportivo Alaves dhe Atletico Madrid të mbyllur me barazimin 1-1, Los Colchoneros shpërdoruan shansin e tretë në 4 javët e fundit për të qenë në vendin e parë në klasifikim. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.